Pjestarët e policisë e Uleksit penguan biznesmenët nga veriu I Kosovës që të blokonin pikën kufitare të Jarinjës. Ata kishin paralajmëruar të blokonin rrugën që do çonte në këtë pikalimi në shenjë pakënaqësie ndaj shkeljes sipas tyre të marrëveshjes për menaxhimin e integruar të kufirit nga ana e autoriteteve të Kosovës. Policia e Uleksit e pajisur me mjetet për shpërndarjen e demonstratave, bllokoi lëvizjen në Jarinjë në anën e kufirit të Kosovës, ku ishin grumbulluar 10 automjete, të cilat u përkisnin serbëve nga 4 komunat në veri të Kosovës. Sipas informacioneve, policia e Uleksit vendosi tela me gjemba në rrugën Leposaviç-Rashk si dhe pengesa të tjera. Në këtë zonë ishin mbledhur disa qindra serb. Në Jarinjë ndodhen pjesëtarët e policisë e Uleksit dhe KFOR-it me mjete të blinduara e gaz lociellës. Biznesmenët kishin njoftuar se bllokimi vinte pasi ata nuk duan të paguajnë taksa doganore për institucionet e Kosovës për transportin e mallrave nga Serbia në Kosovë, por kjo kërkesë nuk ka marrë pëlqimin e Uleksit, pavarësisht bisedimeve me biznesmenët serb. Ata përmendin premtimet e qeverisë serbe se nuk do të paguajnë dogan për mallrat e destinuara për veriun e Kosovës, që prej 10 dhjetorit në pikën e Jarinjës dhe të Merdarës po zbatohet marrëveshja e Brukselit, e arritur mes dy kryeministrave Thaçi dhe Daçiç për menaxhimin e integruar të kufirit, dhe në bisedimet e ardhshme pritet të diskutohet për çështjen e taksave doganore.